Hera e fundit që jam rëfyer? Ja një minut. Ja ta mendoj. 15 vite më parë, po, ditën e dasmës sime. Po, në kish, po. Ishte një ceremoni shumë e bukur. Të them të vërtetën, unë nuk doja të martohesha në kish, por e bëra që të lumtroj vjerën time. Dakord, nuk mund të thuhet që kam qenë shumë e kujdesshme. 15 vite pa u rrëfyer e pranoj që është e rëndë, por filloj? Po, jam gati. Betohem se do them të vërtetën, gjithë të vërtetën, asgjë tjetër veç. Çfarë? Ah, po gaboj? Ah, më falni, po. Bëhet në gjyq kështu betimi, ha? Për të e përket gjyqit kam qenë 1000 herë në gjyqun. Për rezistencë të rëndë ndaj zyrtarëve publik, por është mëkat. Po e bëra, unë tani iku ajo. Ju mbajni shënim të gjitha mëkatet e mia dhe pastaj më jepni dënimin, dakord? Sigurisht që kam një familje, po, kam një burrë dhe një fëmijë. Jo, ata nuk bëjnë rezistenci unë, po unë jetoj jashtë shtëpie. Ku? Jo, ku të dalë? Pak tej, pak andej? E di, si bashkëshorte e nën, nuk jam gjithë këj modeli madhë virtyti, por nëse jam bërë kjo që jam, është sepse sikur e kisha tepruar pak me të qenit modeli virtyti, po. Unë për shëmbull fëmijës tim jepja edhe gjakun. Unë për të ndenjur afër fëmijës sim, për të mbajtur lartë, unë edhe punën e kam lënë. Një punë që më pëlqente, ha? Isha kreu i departamentit të sindikatave. Ju nuk e dini që kam hequr, dhe çdo gjë e kam bërë për dashurinë e tim biri. Për ja që dashuria, ndjes për termin, ma futi, po. Po, martesa ime, për shembull, ka qenë një martesë dashurie. Asa e dashuroja ti më shoqë, asi e dashuroja. Para martese. Me gjithë se në fakt jo, edhe pas. Pastaj ngritëm familjen tonë edhe aty nisën sherret e para. Kish kuptime, do me thënë, unë nuk isha dakord me sjelljen ideologjike, sociale, morale, politike, shtëpiake të burrit tim, po. Sepse unë punoja edhe 8 orë, si ai, me diferencën thelbësore që kur ktheheshim në shtëpi, unë vazhdoja të punoja edhe për 80 orë të tjera. Të lashtë, e kurosësh, të rregullosh tretrit, të grëna, të pirë, ai hiq. Vendosej në koltuk, trak, televizorin, e jo, unë këtë nuk e pranoj. Edhe unë jam jashtë gjithë ditën duke punuar, i thoja, edhe unë jam e lodhur si ti. Por, kush ka thënë që liria e gruas fillon me fitimin e së drejtës së punës me rrogë? Unë kam fituar një punë me rrogë. Për këtë punën tjetër të shtëpis, kush e mban? Kush ma paguan? Asnjëri. Liria e gruas, asaj lezeqme. Me martesën vetëm sa fitova dy punë. Përveç të tjera, shim shoqë vuante nga azma nervore. Kër mua më shpërthenin trut dhe nervat, ai paf! Bënde si kur i vinin krizat. Ja kështu si një mërzhluc. Nuk i merrte më fryma. Çfarë ankthi më kapte. Edhe unë filloja. Jo, i dashur, nuk të lë, jam këtu, jam gjithmonë me ty. Vërtet e qetsoja unë atë, aty i kalonte kriza, po unë vetë numro. Pastaj mbeta dhe shtatë zën. Po jo, këtë nuk e përjetova as pak si fatkeqësi, përkundrazi, unë e doja këtë fëmijë. Isha që lumtur që isha shtatzën, sa e lumtur isha. Por ama gjithmonë në krevat nga tmerri se do ta humbisja. E nga një vjell në tjetrën i thoja vetes, ky fëmijë do të ndryshoj gjithë jetën time. Çfarë është një grua nëse nuk është nën? Nuk është grua, është vetëm një femër. Asa debile pas kam qenë. Jo, do me thonë doja të thoja, jo, merreni vetë me mend se çfarë doja të thoja. Ja, tani do nisë me mëkatet e mia. Por, ju lutem, mos kemi keq kuptime, po i bie shkurt. Vim 2 vjet para. 2 vite më parë u zbuloj që i mbir, drogohej. E nga ta dia unë ishte lehtë apo e rëndë, për mua mjaft të dëgjoja fjalën drog edhe më pushonte zemra. Është një degeneruar, një osocial, një monster për të isja dëshpëruar. Ku kam gabuar? Ku? Pyesja veten. Edhe im shoq më pyeste mua, po pra ku ke gabuar ti? Dhe sa prisja përgjigjen, janë iste me ata azmën. Dhe ndërkohë, djali me shokët dhe shoqet e veta më thonin, bol, tjetër gjë është droga, tjetër gjë unë thjesht bëj bar. Edhe unë me gishtin tregues i thoja, nuk jam dakord, të drogohesh është një zgjidhje ideologjike, por nuk e le do të nxjerrja shtëpie, ty shokët e tu të bandës edhe ato shoqet e tua prostituta. Dhe ai më thotë, çfarë the? Ti thyë dhe shoqet e mia, atër do iki. Ku i themun, tek gjyshja? Jo, thë do iki. Unë nuk lëviza fare. Ore nuk u tunda fare nga vëndi.
Shko, i tha, shko bukurosh. Shko se kujton se m'intereson mua. Ndërkoj që zemra ma jepte tak, tak, tak. Dua ta shoh njerë sa dit do rish larg. Ja, 3 ditë maksimumi, pas te këtu do ta stjellësh kokën, te kjo tëm. Kaloj një javë dhe hiq. Nuk flija më, nuk haja më. Im shoqë vazhdonte. Shkoja ta kërkuja gjithkund t'i mbirë. Askush nuk mu thoshte asgjë. Kuptohet, unë isha mamaja. Isha stimboli i shtypjes. Këta nuk më thonë gjë se jam nën, thash. Edhe unë do u ahedh, unë do maskohem. Si kush? Si njëra prej tyre, si hipi. Po, si hipi. Si kush janë hipit. Janë ato të rinjë që bëjmë barë, që nuk punojnë, që jam rehat se ti dhe unë me pak fjalë. Sigurisht që isha pak të moshuar për qënë hipi, po thash, do bëj cigane, ciganet nuk kanë mosh. Atëherë bleva një par sandale siriane, një fundi gjatë maroken, një gjaketa Afganistanit, një fular grek, që palat e leva vjollës, koriandër të kushtë të gjitur në balë, një kapsul të një dhëmbi prej ari që ma kishë bërdhurat motra ime, unaza, varës të gjami, vëth në vesh, e kështu e sajuar shkoj në një lokal hipi. Hy, duke shasi pema e vitit të ri. Bëja tring, tring, tring e gjitha, më ngonte vetëm jingle bells. Shkoj ulem për hesapin tim, vendos në tokë ato gjërat e mia, dhe bëj si kur isha me demek në jerë. Në momentin e duhur, nxjerr jashtë një shishe të vogël, me një përzierje që kisha bërë unë. Ishte pak vaj merluci, pak duhan, pak alkol, jod, pak pas dhëmbësh. Për 3 sekonda i kisha të gjithë për rreth meje. Ej, më thonin, çfar po bën? Qa me boj, thoja, ja, po në trëgohem. Po çfar është? I thoja, kujdes, është e rëndë shumë kjo. Po do na e lësh dhe neve ta provojmë? Dua lë, po kujdes, ha? Nuk dua të vdekur këtu. E kështu ata, fusnin shishën time në hundë dhe e bënin. O, mami, çfar droge kjo, ue, ue. Unë thoja, jeni mirë? Me siguri do jetë efekti pas të së dhëmve, ta jep ka në kokë. Ah, të shkretët fëmijës, a shpejti rritë dhe ja. Po kush jem, thoni, nga vjen? Isha këthyër në njeriun më interesant të lokalit. O, sa budaloj që kam të reguar. Thoja që jam indiane nga nëna, babajnë e kisha nga veriu, jetoj duke bërë magji dhe duke lexuar letra dhe filxan, ushqehe me gjak pulash, jam shtrig, nuk e di nëse më kam besuar, për duke isha simpatike dhe më mbajten aty. Si? A, imbir. Jo, që nga jo dit, nuk e kërkova më. Vetëm një herë, në një koncert, më zuri ai. Ishte një fest shumë e bukur, dhe më tha që më kërkonte prej shumë kohësh. Ishte veshur mirë, ishte i rregullt, flokët e prerë, kollare nye. Jam kthyer në shtëpi, tha mami, ishin kaluar ai shumë vite në fakt. Jam lodhur, tha, me jetën e parregullt. Nuk pi më duhan, kam gjetur punë. Edhe babi është mirë, luan tenis, nuk vuan më nga azma. Është lidhur edhe me një vajzë, por nëse kthehesh ti, e lë mami, e lë ai më një herë, ktheu në shtëpi. Dhe më një herë më erdhi në mendje shtëpia ime. Rrëmuja, faturat, shpenzimet, këmishat, as një minutë për veten. Dhe i thash, jo, birim, jo, dua të flasë, të qesh, të këndoj, dua të shohë qiellin, po munde, shikoj edhe ti.